Selam aleikum, do të iniciativa dhe pro, pyetje dhe për hoqën. A ekziston magjia e dashurisë? A ekziston magjia e dashurisë? O vllazni, kështu, magjia në esencë është prej kufrijateve më të mëdhoja. Te populli shpesher përhapët fjala magjia e bardhë, magjia e zezë. Kjo e zeza është e keqe, kjo e bardha është për dashuri, për lumturi, për vërtsmërës kodionet, si këse punë. Ska magjit mirë, këtë islami ne ka sharu bukur mirë, por edhe ju të rritë, por edhe të gjithë ata të cilët kanë me në dëgju, ja u bëjmë e dije se magjia në esens është kufër. A mundët si hirbazi me sihrin e vetë, si kur e bërdushi që i banë sihire, me bo magji që një femën të bohe me sihire që të dashërohet me një mashkull, po, mundët me ndodhë kjo. Edhepse, në natyren e asaj femre, kur është ajo në vetë dije, kur ti thush, ajo do në filonin, u dhe se du, se i s'ka shonë sa të më afrot mu, se unë jam qëtër njeri me bukurin teme, me atë me ketë, edhe ti e në gjone pazarit dhe qërqiz një klasharë, unë e me ti s'muna me konë njësaj, se nuk pajdisemi, nuk jemi barabartë. Por unë e që e du që këtë femën, edhe vetëm këtë e du, po ti e donë, pa jo nuk donë ti e. Edhe qka do të buhe kitash, ja ban një sihire, ja ban një magji, që femën atë dashërohet. Që kjo punë është shirkë dhe është kufër. A e ban sihirbazi dhe magjistari këtë punë, po e ban. Me ndihmën e kujna, me ndihmën e shejtanve dhe me ndihmën e gjinave. E tash, këto punë a ndodhin shoqëri, po ndodhin shoqëri. Pra paguin pare të mdoja, japin pare të sihirbazi, të falxori, të gjingjia, të magjistari, që ato të bajnë, do më thonë, sihrin dhe të bajnë magjin, që filan vajza të adoje filanin. Edhe e magjia nuk është, do më thonën, me afat përjeqëm. Pa e ka një afat edhe kur të prishet, atëre ajo ben dije, ben dhe dije, edhe kur të shofe vetën se ka ardhë me një vend, qka nuk i takon, asajna qko e në atë vend. Por atë në themi, magji, dashurie, nuk ka. Edhe nëse përmendet emni magji, në shoqëri, magji të mirë nuk ka. Edhe ato të cilet e bajnë magjien për me bo cirkushane me sihrin e tyre, edhe kjo është një kufër prej kufrit. Por në esens në themi se ai cili e punon këtë punë, duhet për limet jetë shumë i fleqt, edhe zatëm magjistari dhe ai cili banë sihire, ai mas pari duhet banë kufër në Allahun Dhurxelal. Që dhe me thonë ajo, ta mohon Zotin mirë, pastaj ta mohon Kur'anin mirë, edhe nëse dëndë zonë e magjia, duhet mi bo të punë shumë të fleqta. Sikur se jenë shembujt dhe ato vetë i kanë potensu dhe kanë thonë se magjia për me zonë mas miri, është kete dhej pivorit, ose uj pi gjenazës, a uj ti gjenazës, ju shumë mire dini se kur loha gjenazë, maj fliqti uj në dunja, se sa uj ti që loha gjenazëja nuk ka. Sepse gjenazëja duhet mu loha, edhe kret ajo mbeturinë ati ujtit, ato kërkojnë dhe marin me të madhe, shishe me ujë, kutë kete, vetëm se vetëm ti mbajnë ato ujra, se sihri është më i fortë. Pastaj ato e bajnë sihrin edhe me gjak menstruacioneve. E bajnë sihrin në udhë bila duke e një los Kur'anin stakfirullah. Kretë këto punë, edhe pse këto shimë bujqirë, unë nuk du me folë për magjian, por themi në përgjithësi magjia, do me thonë është kufër, edhe një prej pikave të dhetë që ka nxjerrin personin nga islami, edhe ajo është qafirë.